shkruan BBC News. Përveç portit dhe historisë së lartë, qyteti shqiptar Durrësi së shpejti mund të bëhet i njohur si vendi i një baze të re të NATO-s në Gadishullin Ballkanik. Kjo ka qenë pikërisht një nga temat e takimit të fundit mes kryeministrit shqiptar Edi Rama dhe sekretarit të përgjithshëm të NATO-s Jens Stoltenberg, të zhvilluara në selinë e Aleancës në Bruxelles. Besoj se së shpejti do të kthehem në Bruxelles për të vazhduar negociatat për atë propozim, deklaroi ditë më parë Rama. Ajo bazë si shpejt ai do të vendosej në portin e ri të Porto Romanos, ku përveç pjesës për tregti, pritet të ketë edhe një pjesë ushtarake. Nëse në të vërtetë është formuar, kjo është një shenjë shtrëngimi të politikës së NATO-s, pa për BBC në gjuhën serbe Tracy German, e cila ligjëron sigurinë dhe konfliktet në King's College në Londër. E pyetur pse shtetet apo aleancat në vendet e huaja ndërtojnë baza apo objekte ushtarake, German jep një përgjigje të thjeshtë në bazë të pozicionit për sigurinë e anëtarëve, por edhe për të forcuar aftësinë dhe kapacitetin e gjithë aleancës theksoi ajo. Shumica e rajonit që atëherë është bërë pjesë e NATO-s, Slovenia në 2004, Kroacia dhe Shqipëria në 2009, Mali në 2017 dhe Maqedonia e Veriut në 2020. Shtrohet pyetja se çfarë bazash dhe letësira shpërdorin vendet e huaja në rajon. Kosova, një nga më të njohurat, është baza ushtarake amerikane Bond Steel në Kosovë, e cila përdoret edhe nga forcat paqiruajtëse të KFOR-it. Bëhet fjalë për bazën e hapur pas luftës së Kosovës në vitin 98-99, kur NATO bombardoi Republikën Federale të Jugosllavisë. Shkak për ndryrjen ushtarake të aleancës së NATO-s ishte përndjekja e shqiptarëve të Kosovës nga forcat e sigurisë serbe. Baza u emërua sipas James Leroy Bond Steel, një ushtar amerikan që shërbeu gjatë luftës së Vietnamit, pas së cilës u dha medalja e nderit. Bond Steel ndodhet afër qytetit Ferizaj në lindje të Kosovës, jo shumë larg nga kufiri me Maqedoninë e Veriut. Ajo mbulon pak më pak se 4 kilometra katror, gjersa është ndërtuar për vendosjen e 7000 ushtarëve, gjë që e bën atë bazën më të madhe amerikane në Ballkan. Bosnia Hercegovina, në Sarajevo në vijën që ndan Federatën dhe Republikën Serbe, dy entitete në të cilat u nda vendi me marrëveshjen e Daytonit në vitin 95, ndodhet baza EUFOR. Forcat e Bashkimit Evropian mbikëqyrin zbatimin ushtarak të marrëveshjes së Daytonit dhe ndodhen në Bosnia Hercegovinë që nga viti 2004, para kësaj zbatimi mbikëqyre nga SFOR dhe IFOR nën komandën e NATO-s. Në mars 500 ushtarë që mbërritën EUFOR u vendosën në të gjithë Bosnjë-Hercegovinën. Mali, vitet e fundit shpesh në media janë shfaqur informacione se në Malë të Zi do të ndërtohet një bazë NATO-s. Megjithatë, si autoritetet e Malit të Zi ashtu edhe të NATO-s e mohojnë gjithmonë këtë pretendim. NATO nuk po planifikon investime të gjashme në Malë të Zi dhe nuk do të ndërtojë një bazë ushtarake në atë vend, tha Pierre Skassel, sëdhënësi NATO-s. Mali i Zi është bërë pjesë e aleancës më të fortë ushtarake në botë në vitin 2017. Disa aeroporte në rajonin tonë shfrytëzohen nga NATO-ja, të cilat përdoren nga aeroplanet e aleancës. Një prej tyre aeroporti Cerkej në Sloveni, si bazë e parë NATO-s në territorin e ish Jugosllavisë. Ai ndodhet 10 km larg kufirit të Kroacisë dhe Slovenisë dhe ishte një nga më të mëdhenjtë në ish Jugosllavi. Aeroporti më parë ishte shfrytëzuar nga Ushtria Popullore Jugoslave dhe rreth tij pati luftime gjatë shkëputjes së Slovenisë nga Jugosllavia. Sot Cerkej është aeroporti ushtarak qendror i ushtrisë slovene, por edhe bazë për mbështetje logjistike për NATO-n. Serbia, statusi i qendrës humanitare serboruse në Nish prej kohësh ka shkaktuar tension. Ajo u ndërtua në vitin 2012 në bazë të një marrëveshje ndërmjet qeverisë së Serbisë dhe qeverisë së Rusisë, me qëllim të sigurimit të një sër detyrash humanitare në territorin e Serbisë dhe vendeve të tjera të rajonit të Ballkanit. Megjithatë, zyrtarët perëndimor shpesh deklarojnë se bëhet fjalë për një bazë të inteligjencës dhe madje ushtarake ruse, të cilat e mohojnë Beogradi dhe Moska. Nëse lejon Rusinë të krijojë një qendër spionazhi, Serbia do të humbas kontrollin mbi një pjesë të territorit të saj, tha Hoyt Brian, një zyrtar i lartë i Departamentit të Shtetit i ngarkuar për Europën dhe Euroazi në vitin 2017. Ndërkohë që qendra ka kërkuar edhe statusin diplomatik për stafin, i cili ende nuk e ka arritur për shkak të rezistencës së madhe të Bashkimit Evropian, shkruan Danas. Qendra humanitare serbe-ruse ishte temë edhe në Parlamentin Evropian. Së pari 6 eurodeputet i bën thirrje autoriteteve serbe që të sigurojnë më shumë transparencë në lidhje me rolin dhe aktivitetet e të ashtu quajturës të qendrës humanitare. Amendamenti i dytë u paraqit nga Viola von Kramon, antare të gjelbërve evropian, e cila praktikisht kërkoi shfuqizimin e qendrës. Ministri i punëve të brendshme të Serbisë Aleksandar Vulin tha së fundmi se qendra me punën dhe veprimin e saj fisnik e arsyetoi qëllimin e saj të ekzistencës. Ndryshe Aleanca Atlantikut të Veriut është një aleancë ushtarake e 30 vendeve të Amerikës së Veriut dhe Europës, e bazuar në bazë të një marrëveshje të nënshkruar më 4 prill 1949. Organizata përfaqëson një sistem të mbrojtjes kolektive, ku antarët e organizatës bien dakord për mbrojtjen e ndërsjellë kundër sulmeve nga çdo element i jashtëm, sipas faqes së internetit të NATO-s. Selia e NATO-s ndodhet në Bruxelles, Belgjik, ndërsa Komanda Supreme ndodhet në Mons në të njëjtin vend. Kur u themeluar në vitin 1949, NATO kishte 12 vende anëtare dhe ky numër është rritur në 30 sot. Vendi i fundit që u bashkua aleancës ishte Maqedonia e Veriut me 27 mars 2020. Suedia dhe Finlanda pritet të jenë vendet e reja që do t'i bashkohen aleancës ushtarake. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.